El Monaco për fjalën dhe veçanërisht për rikonfirmimin e mbështetjes dhe angazhimit të zyrës tuaj për proceset elektorale në Shqipëri dhe në mënyrë të veçantë për votën e diasporës. Atëherë jap fjalën pa humbur kohë kryetares së Kuvendit Shqipërisë, zonjës Lindita Nikolla. Faleminderit. Faleminderit, i nderuar zoti Celibat, nderuar ambasador Kim, nderuar zoti ambasador Del Monaco, nderuar shkëlqitashi, dear ambassadors, dear colleagues and deputies of the Assembly of Albania, I thank you very much for this conference and the possibility to share some ideas about the out-of-country voting of the Albanians. It started in the USA. Aktualisht rreth 115 shtetet botës, prej të cilëve 41 në Europë, u lejojnë shtetasve të tyre të votojnë nga jashtë vendit. Disa vende e kanë të përcaktuar në kushtetutë të drejtën për të votuar të shtetasve jo rezident, kurse të tjerë e kanë përcaktuar në ligje specifike. Premisa e parë që duhet të nisemi për zgjidhjen e kësaj çështje është garantimi së drejtës kushtetuese të banorëve jo rezident. Kjo ka të bëjë me ofrimin e lehtësive për realizimin në praktik të së drejtës kushtetuese të zgjedhjes një pjese të konsiderueshme votuesish të cilët jetojnë jashtë vendit. Kushtetuta e Shqipërisë në nenin 45 garanton se çdo shtetas i cili ka mbushur moshën 18 vjeç ka të drejtën të zgjedhë të zgjidhet. Kushtetuta garanton gjithashtu lirinë e lëvizjes së qytetarëve brenda dhe jashtë vendit. Duke qëndruar në kontekstin kushtetues, legjislacioni zgjedhor duhet të pajtojë të drejtën për të zgjedhur e për të zgjedhur me të drejtën e lëvizjes së lirë jashtë vendit. Asnjëra nuk duhet përjashtojë tjetrën. Duhet jemi të vetëdijshëm se drejta kushtetuese e zgjedhjes nuk përjashton votimin e shtetasve shqiptar nga jashtë vendit. Për mungesa e akteve rregullator, e logjistikës dhe infrastrukturës e kanë bërë praktikisht të pamundur realizimin e kësaj të drejte. Realizimi i votimit nga jashtë vendit duhet parë dhe në kontekstin e parimeve themelore të trashëgimisë zgjedhore europiane, të cilat janë udhëharta për të ndërtuar një sistem demokratik, zgjedhje universale, të barabarta, të lira, të fshehta, të drejtë për drejta. Komisioni Venecias në vitin 2011 ka rekomanduar se lejimi dhe mundësimi i votimit nga jashtë kur numri i emigrantëve është i konsiderueshëm, është i rëndësishëm për përfaqësimin e drejtë. Shqipëria, siç është e njohur për të gjithë ne, është një ndër vendet me potencial e fluks të lartë emigrimi në komunitete të mëdhenj emigrantësh në raport me numrin e popullsisë. Prandaj premisa e dytë nga duhet nisemi në diskutime dhe vendimarrje për votimin e qytetarëve tan nga jashtë vendit lidhet me aspektet politiko-demografike. Premisa e tretë është premisa politike-kulturore. Me këtë kam parasysh një komunitet të emigrantëve shqiptar që jetojnë jashtë vendit, kanë fituar një kapital të konsiderueshëm social, vlera e standarde perëndimore. Siç ka ndodhur edhe me komunitetet e emigrantëve të vendeve të tjera dërguese, ky kapital dhe këto vlera mund dhe duhen të përdoren edhe në fuqizimin e institucioneve dhe proceseve demokratike në vendin e origjinës. Është në të mirë të vendit dhe të sistemit ton demokratik që ky kapital t'i kontribuoj sistemit politik dhe një nga format e investimit është lehtësimi i kostove të pjesëmarrjes në proceset zgjedhore. Premisa e katërt ka të bëjë me dobim praktike të realizimit të këtyre lehtësive. Këtu kam parasysh që ndër vlerat e fituara nga komunitetet e emigrantëve gjatë përvojave të tyre në vendet pritëse janë qëndrimet kritike dhe oponenca ndaj sistemit. Vetëm përfitime do të ketë sistemi ynë politik dhe qeverisja në të gjitha nivelet, nëse baza e tyre zgjedhore zgjerohet dhe numri i votuesve rritet duke përfshirë edhe emigrantët. Gjithashtu ofrimi i lehtësive për emigrimin nga jashtë vendit do të zhduk të paktën do të zbusë dhe asimetrinë midis pjesëmarrjes politiko-elektorale dhe pjesëmarrjes ekonomike të diasporës në zhvillimin e vendit. Shqipëria është ndër vendet me varësi nga reminitancat e emigrantëve dhe ato përbëjnë një borim të konsiderueshëm të financimit, në fillim të konsumit dhe më vonë edhe të zhvillimit të ekonomisë së vendit. Ka ardhur koha që masa dhe programe qeveritare për mbështetjen e investimeve apo lehtësimin e kthimit virtual e fizik të emigrantëve të vijohen nga masat për lehtësimin e pjesëmarrjes së tyre në proceset politike dhe elektorale. Pavarësisht ndryshimeve të fundit të kodit zgjedhor, nuk u arrit të plotësojë kuadri ligjor për të mundësuar këtë në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021.
Tashmë ka ardhur koha që çdo shtetas shqiptar praktikisht të votojë pavarësisht vendbanimit ku ndodhet ditën e votimit. Për të qenë realist dhe për mos gënjur as veten, as emigrantët dhe as publikun, kjo nuk mund të arrijet në zgjedhjet e arshme vendore, por për zgjedhjet e arshme parlamentare. E them këtë sepse referuar kodit praktikave të mira në çështjet zgjedhore, i cili përmban parimet kryesore të sistemeve elektorale europiane, ndryshimet ligjore dhe legjislacionin zgjedhor duhet bëhen të paktën një vit para zgjedhjeve të radhës. Do të sugjeroja që ndryshimet që do të rekomandohen nga kjo tryezë të shtrihen në afate kohore të gjata në mënyrë që të mos detyrohemi të bëjmë reformë zgjedhore sa herë që kemi zgjedhje. Është emergjente dhe përfitoj nga rasti edhe një herë të ftoj kolegët e opozitës të sjellin sa më parë propozimet për përbërjen e komisionit reformës zgjedhore. Si kryetare e kuvendit, do të nxis grupet parlamentare, komisionin e reformës dhe deputetët të fillojnë pa humbur kohë përgatitjen e paketës ligjore, e cila do të mundsojë për herë të parë votimin e shtetasve nga vendbanimi jashtë Shqipërisë. Natyrisht votimi nga jashtë vendit është një proces shumë i vështirë, sfidues dhe duhet përmbysh të gjitha standardet e prishmërit tona si ligjvënës, por edhe të emigrantëve shqiptar. Përveç vështirësive praktike, burimeve, kostove të realizimit, do të na duhet të përballojmë edhe sfidat e tjera. Megjithatë, duhet të hedhur një hap i vendosur drejt lehtësimit të votimit nga jashtë vendit. Duhet të avancojmë drejt zgjedhjes së implikimeve fiskale dhe ekonomike të këtij procesi. Ju faleminderit dhe punë të mbar konferencës dhe një falënderim posaçëm për prezencën OSBE-s dhe KQZ-n për organizimin e kësaj konference. Faleminderit.